Orkestra Simfonike e Radio Televizionit Shqiptar në vitin jubilar të Skënderbeut shfaq Simfonin numër 5 Gjergj Kastriot Skënderbeu, premier botërore. Kompozitor Aleksandër Peçi, mjeshtër i madh. Dirigent Eno Koço, nderi kombit. Soliste Xhezu Zefi, soprano. Ju ftojmë në sallën e Universitetit të Arteve të premten 23 nëntor, ora 19. Biletat mund t'i gjeni pranë Radio Televizionit Shqiptar.